Good morning, and happy Sunday. Jako jemi sot me September day 8, smog day 8. Dhe jako jemi zgjuar në mëngjes herët, dejtora, dhe po ikim për te liqeni atje, do t'ju tregoj dhe pa humbur ku po vazhdojmë, e të shohim qa kemi edhe sot me day 8. Yeah! Riko, nuk kemi orë të liqeni dhe tani po shkojmë me hitë. Koha e mirë edhe sotë. Koma jemi duke hecër dhe pas taj të shkojmë në një restoran qitë. Kështut Shiko, ujvara. Shiko se sa është zhurma e ujit. Që po vjen male, uji. It's fall time. Shumë bukur. Shiko ta është duqë me kalli këtë urën këtë për me dalë anën tjetër dhe të shohim. Akoma nuk e kanë kry. Shtë më të wow! Ura pa përfunduar. Shiko se si është në tonë. Sa buko. Shiko liqeni këtu. Dhe kjo këtu më duke gjithmonë si në deti. Dhe bëra një foto për fotografin. Interesante. Akoma është i gjelë për të në hundë. Akoma fali nuk ka ardhë mi. Ja mëngjesi. Ata dytë kanë marrë diçka tradicionale, personi lëkuma dhe kjo tradicionale, ajo dhe më tradicionale, se kje imi. E ka shumë, wow! Shka sa atmosfera e bukur e rinë është e gjelbrua. Që pandi. Shtë i kemi qitë e të të kanë rohë.
C'est un épisode de Chico, de mémoire, une sorte mineral water, osco. Oui, qu'a profondé. Bien que ça. Mais je suis venu beaucoup rushed. Mais qui parle au moins? Noir orange. Ora 3 e 17 minuta pas dite dhe akoma është mirë, nxehtë, edhe nuk ka re, edhe pse nisër po thotë shi, por momentin është shumë mirë. Dita e 8 është sot e Halloween dhe smugut, dita 8 e September, por kemi filluar të mos më kemi shumë asot, edhe pse kemi dalën diçka në qytet, edhe i kemi në liçi, kemi ngrënë, ju kom tregu, pastaj sot mas dite përsëri hëngrëm mëngje, drek, pinëm supë Twitch, ashtu me si portokallë, me si bejkaf të mbyllën, dhe më po kom të shirë shumë ashtu, se është edhe wizarding tradicional, edhe smogut për me marë më shumë forcë. Kështu që pas dite, është shumë pas dite tani, është ndoshta edhe ora 6, por që të shohim se si do të jetë. U largu dielli, për shkak se pastaj po bëhet shumë herët para 7 gjysve, këto tash po bëhet tërë, edhe të shohim si do t'ja bëjmë. Nuk e di për tomorrow a do të kemi video apo jo, po të shohim. Ja ku jam përsëri në balkon edhe po shikoj video, një program në telefon, edhe jam dalë këtu përsëri. Po e shijoj, është koha shumë e mirë, është koha shumë fantastike, dhe qyteti është kështu. Yjet janë nalt atje, dhe unë e kam dhënë qirin tim këtu, dhe është ngrohtë me të vërtetë. Po e shijoj, qëndrimi në balkon sa është edhe këto ditë nxehtë. Ja ku jam këtu, edhe ja ku është ora 10:15 e mbrëmjes, edhe unë po du me përfundu këtë video, vetëm i shkruaj ta gjërat të cilët përfundova, gjërat e fundit, edhe njëherë po e kontrolloj, a kom, a se kom, dhe me thonë për përfundon i teti, dita e tetë e Halloween, dita e tetë e smogut, edhe unë po i largoj disa gjona, edhe kom i vendos disa gjona qështut hapat, qështut edhe ujin. Kështu që i kemi dhes dritat edhe bukur përin kështu, po kom dëshirë me najtë në sobën time, përshkak se po më duke që është mirë një ambient shumë i bukur për fall. Isha deri pozit jashtë në balkon, edhe e shijova shumë, me qiri, me gjatë të tjera, edhe tomorrow maybe raining, edhe I don't know, I bëj video, apo në, I have video, I know, have video, I don't know, I don't know. Kjo pra është edhe tëra, saj përket edhe ditës e sot gjithë ju që i përqeni videot e mija, bërni like edhe bërni subscribe për më patë gjitha videot e mija në kanalën tim Lifestyle Channel. Maybe see you tomorrow or maybe next video. Bye bye and see you maybe next video.